Qesh mi mam. Qesh. Po qesh mi mam. Po qesh, ore, sikur të ka marrë njëri me zorë, qesh, që ka ty e zoti madh dali bukur fotoja. Dhe thu pastaj pse dal shpifur. Qesh. Po ha mi ma tani edhe ti me gjithë foto, ha? Ah, shumë bukur, ja, tani do ta postoj. O ma ta shoh pak si kam dal? Shumë bukur ke dalë, shumë bukur, shife kur ta postoj, e zoti madh. Ta postoj tash, po si ça të shkruaj, o, i... Nuk jam e frymëzuar fare, do ta shkruaj kështu. Dilli mamit, ylli mamit, zemra mamit. Lule, diell, tort, lule prap, trëndafil, yll, diell, zemra, zemra, përqafim, zemër. Send. Ja, postim ma i bukur s'kam, ose duhet postoj një gjë për ditën se s'piva as kafe sot. Hajde, inshallah kam dal bukur, ça themu tani? A ti ki, mbarove me foton? Mbarova, he zoti ma, sikur të ka marrë me zorë e birë vetë, the hajde bëj foto. Gjazme. Qani të shohi, ua, ka komentu Lindita, Marshallah sa që ka rritë shuni, po Lindita, ikin vitet, faleminderit shumë, respekte, të përshëndes. Ua, pas ka dalë moza për drek? Ku ka dalë kjo me Skavanas location? E ti unë, kjo del, kjo se ven location se iki unë javën tjetër. Unë dhe iki ven tjetër më të bukur se kjo, ja dhe e shofi kjo. Kalofshi bukur, një drek të këndshme.